Mirëkthyer në të pjesë së dytë të vizionit të pasdites. Ne do të flasim në këto momente për atë që ka qenë eventi i orëve të fundit. Ka qenë të gjithë sytë e botës tashmë të përqendruara në Angli për kurorëzimin e mbretit Charles III. Ne do ndjekim një material dhe rikthehemi në studio për të diskutuar gjerësisht. Kurora e Shën Eduardit, një simbol i art i monarkisë, është vendosur në kokën e Charlesit të tretë për vetëm pak minuta, në thirrjen God Save the King, Zotë ruaj e mbretin. Në ceremoninë solemne, cila ka mbi 1000 vjet që mbahet, duke shpallur Charlesin e tretë mbreti i mbretërisë së bashkuar. Mbreti Charles, së bashku me bashkëshorten e tij Camilla, pas ceremonisë, janë kthyer në pallatin Buckingham për të paragaluar para turmave të mëdha të njerëzve. Vëmendje shumë të veçantë kanë marrë dhe princi William dhe princesha Kate Middleton. Kate edhe një herë tjetër ka treguar jeshinë e saj së bashku me vajzën princeshën Charlotte, duke i marrë kështu sipas mediave britanike të gjithë vëmendjen mbretëreshës Camilla, të cilat duket që populli britanik nuk e do edhe për shkak të kaluar së saj me princeshën Diana. Nga ana tjetër, Harry, ashtu si çpritej, ishte i vetëm në kurorëzimin e mbretit Charles, pa Meganin apo fëmijët e tij. Ai menjëherë pas ceremonisë së kurorëzimit u largua, duke mos marrë pjesë në eventet e tjera pasuese për nder të mbretit Charles, babait të tij. Mirë, kjo ka qenë një përmbledhje e asaj se çfarë ka ndodhur gjatë kurorëzimit. Ne do të flasim pak më gjerësisht, siç e thash, ditën e sotme me Erald Kaprin, i cili është pedagog në shkencat e komunikimit, studiues, por edhe gazetar. Mirë se vjen, shkënaqësi Erald. Faleminderit, Brekena. Sa kaq do të kemi një lidhje Skype nga Lodra, Eda Berishën, e cila është gazetare, për na treguar pak më shumë se si ka qenë atmosfera në Londër, edhe pse ne e kemi parë atë që është përcjellë paktën nga mediat. Eda, të përshëndes. Përshëndetje, dashur. Do kanë qenë besoj orë intensive, por nga ana tjetër edhe shumë të bukura, duhet thënë, për Anglinë në tërësi, pavarësisht se edhe nga ana tjetër i gjithë Anglia ka qenë ndarë në dy kampe, duhet thënë, disa e pranuan, disa jo, por pjesa më e madhe duket se e shijuan atmosferën që u krijua. Si ka qenë këto 24 orë për Anglinë? Atmosfera është shumë britante, dashur, ka filluar që në ditën e shtunë, madje që të premten, ku në shkolla të gjithë fëmijët janë thirrur të vishen me ngjyrën blu të bardhë dhe të kuqe. Më pas kurorëzimi, që filloi në orën 10:20, por dyert e Westminster Bay janë hapur që në orën 9 për të ftuarit, gati 2000 të ftuar. Ka pasuar më pas ditën e djeshme në një koncert super magjik në Windsor, ku edhe Prince Williams ka mbajtur një nga fjalimet e tij më brillante deri ditën e sotme, kur ka falendëruar të jatin dhe ka thënë që shumë krenar për të, po jo vetëm krenar, edhe gjysha e tyre, mbretëresha Elizabeth, të pa që nuk jeton tashmë, ka qenë një mentore mrekullueshme për babain e tij dhe kudo që ajo e shikon, ajo ndjej shumë krenare për të. Ai e theksoi shumë bukur që kurorëzimi është vjen në formë paqe dhe solidariteti, por edhe shërbimi, sepse babai im tha ai ka ditur të shërbej shumë mirë popullit, por jo vetëm popullit britanik, por edhe Commonwealthit edhe në gjithë botën. Është kushtuar shumë shërbimit të projekteve vullnetare, por edhe shërbimit të vetë popullit britanik. Duket se e fokusoi gjithë mesazhin te kjo gjë, Eda, të paktën në atë që ka qenë edhe kryefjala, ishte se do të ishte ai që do të shërbente në mënyrë që të jepte satisfaksionin e duhur qytetarëve dhe jo që qytetarët nga ana tjetër të shërbenin pavarësisht se ishte mbret apo jo. Po, si është parë kjo i gjithë kryefjalim më saktë nga ana e qytetarëve? Është adhuruar shumë. Madje unë kam thënë edhe në intervista të tjera që populli ka qenë pak skeptik për kurorëzimin e mbretit, pasi ato prisnin që mbreti do t'ia dorëzonte kurorën djalit të tij Prince Williams, dhe Prince William është akoma shumë i adhuruar nga populli britanik se ç'është mbreti Charles. Mirë, ka qenë kjo edhe arsyeja për cilën unë ndan, siç e thash, edhe qytetarët, sepse disa patën protest, nëse mund të quhet në këtë lloj forme, duke thënë ti nuk je mbreti im. Janë bërë protesta të shumta, ka pas dhe arestime në fakt, kur njerëzit kanë dalë me pankarta, ti nuk je mbreti im, ti nuk je mbreti jon, ti nuk mund të na mbretërosh. Unë them se janë fansat e Lady e Princesh Dianës, ata që duan të shikojnë mbretin Charles të mbretërojë.
Po me gjitha të gjë që ka shkuar perfekte, ka pasur arestime të shumta, por shumica dërmuan se popullit britanik e adhurojnë si mbretin, ashtu dhe gjithantarët e mbretërisë. Mirë, duket se vitet kalojnë, Lady Diana mbetet në zemrat e shumë qytetarve, duhet thënë Erald. Shumë kanë vendosur mos t'jenë as në mbështetës të këtij kurorëzimi të shumë pritur, duhet thënë, për Anglinë. Sigurisht ne kemi parë se kush kanë qenë të ftuarit. Kemi parë presidentin Bega, i cili postoi edhe në Twitter me bashkëshorten e tij një foto, por mungon në ata që ishin mbretërit tan, princesh Elja me bashkëshortin e saj. Pse ndodhi kjo? Sepse pritej që të ishin apo jo. Mungonin dhe shumë antarë familjes të tjera mbretërore në botë. Është çështje protokollare. Shqipëria kishte të dy ftesa. Edhe si çështje protokollare merr pjesë kreu i shtetit me bashkëshortin e tij. Nëse do ishin më shumë ftesa, mund të diskutohej që ndoshta mund të shkonte edhe princ Leka me Elian ose edhe kryeministri. Po ka qenë le themi mungesa e ftesave zyrtare, kështu që në pamundësi të tyre do të shkonte vetëm e kuptoj. Pra, përballë kreut të shtetit dhe monarkisë në këtë rast duhet me patjetër të jetë kreu i shtetit sepse u pa një lloj skepticizmi ndoshta edhe fakti që princ Lega nuk është shumë prezent tashmë, të paktën në atë çfarë ne shohim nga media. Ne jemi një republik tashmë dhe duhet të respektojmë të parën e shtetit që është presidenti kushdo qoftë ai. Princ Lega ka një status protokollar në Shqipëri, por është pretendent i fronit, që do thotë që ai është konkurenti, po themi, që kërkon të zëvendësoj formën e regjimit, ndoshta nesër mund të bëjmë një mbretëri së ri siç kemi qenë. Po, unë e thash në fakt që 24 orët e fundit duket se kanë marrë gjithë vëmendjen për atë që do të ishte kurorëzimi në Angli. Por përgatitjet e kanë nisur që të premten, janë të shumta ato pika detaje që janë diskutuar, çfarë ka bërë më shumë për shtypje dhe si të zhdukur i gjithë eventi. Po gjithçka ka të bëjë me sensin e traditës. Pra, nëse ne flasim shpesh se sa e rëndësishme është tradita, në një ngjarje të tillë, çdo kush e kupton se çfarë rëndësie ka ajo dhe çfarë shërben për mbar shoqërinë. Pra, ngjarje të tilla, ceremonitë të tilla, institucione të tilla që është njëmi vjeçari pa ndërprerje, mban të lidhur një shoqëri. Pra, ne themi pavarësisht skandaleve të shumta që ka pas familja mbretërore, problemeve të brendshme e tjera me radhë, sërish, mbi 60% e popullit britanik është pro monarkisë dhe familjes mbretërore. Kjo do të thotë shumë. Jo vetëm kaq, po ishte edhe kreu i shtetit edhe 14 shteteve të tjera, që nga Kanadaja, Australia, Zelanda e Re, përfaqëson më shumë se vetë Britaninë e Madhe, përfaqëson një model i cili ende shkëlqen. Mos harroni që pavarësisht mund mendojmë që monarkia është e së kaluarës, Britania tregon të kundërtën, pra që është sërish pjesë edhe së ardhmes, dhe sidomos kur traditën e vë në funksion të së tashmes dhe të së ardhmes. Po. Dhe te kjo do doja ndalesha, sepse kishte shumë tituj që thoshin që të paktën kurorëzimi këtë vit, do më i pritshëm i mbretit Charles ishte një miksim i asaj që ishte tradicionalja, por edhe modernes për mënyrën se kishin vendosur ta organizonin. Nga ana tjetër, kishte shumë detaje që lindin me krishterimin dhe duke se kishte një fokus me pjesën e fesit u duk. Atjetër, vetë institucioni, kurorëzimi, është një ndërthurje midis ceremonisë politike dhe fetare. Ai nuk është vetëm kreu i shtetit të mbretërisë së bashkuar, por është dhe kreu i kishës anglikane. Pra, ndaj dhe kurorëzohet nga peshkopi më i rëndësishëm i Katimberit në kishën më të vjetër dhe më të rëndësishme Westminster Abbey, që është dhe ajo 1000 vjeçare ose mbi 1000 vjeçare. Dhe të gjitha këto janë detaje të cilat çdo kush i shijon vetvete dhe kërkon të respektojë. Të cilat jo vetëm që mbajnë një shoqëri më të lidhur siç e thash, por në fakt tregojnë edhe shumë më tepër, sepse në fund fundit njerëzit kërkojnë qëndrueshmërinë. Pra, shumë ne dim edhe shqiptarët pse emigrojnë në Mbretërinë e Bashkuar, pse preferojnë si vend. Sepse është një model që ka funksionuar, është një vendi me demokracinë më të konsoliduar në botë, është vendi që shpiku shtetin e mirëqenjes sociale, është një vend që ka shëndetësi falas, arsim falas, ka minimum jetik, ka liri të drejta, është vendi më kozmopolit sot në botë. Dhe një nga aftësit e familjes mbretërore që kanë mbijetuar, së mos se shekullit të fundit, sepse është përballur me shumë probleme, madje në fundin e viteve 30, vllai i gjyshit të Karit III, që i themu, jo Charlesit, refuzoi të kurorëzohet sepse dashuronte një grua të divorcuar. Dhe ai për pak sa nuk e shkatroi monarkinë. Ndërkohë që 90 vite më vonë, Charles i bën të njëjtën gjë, pra dhe ai është martuar me një grua të divorcuar si Camilla.
Kjo do thotë që reformimi ose qoftë kompromiset që janë bërë gjatë kohës, që nga fakti që në himnin e vet për herë të parë në himnin anglez, ai do vendosë edhe fjalën që dohet mbrojtësi i feve shumës. Pa. Pra jo thjesht i fes anglikane, apo i feve. Edhe kjo në një farë mënyrë në kupton që ai do respektojë të gjithë kozmopolitizmin që është shoqëria britanike sot. Po. Mirë, meqense preke një pikë shumë të rëndësishme që ka të bëjë me emrin, sepse disa i thon Charles, disa i thon Karl, paktën në Itali Charles thon. Pa. Si është korrekte? Në shqip do t'i themi Karl. Në shqip do t'i themi Karl, në rregull. Sepse Eda, unë nuk e di se si e ke parë, sepse ti je gazetare dhe patjetër që e ke dëgjuar edhe versionin në shqip që ne vazhdojmë edhe e themi disa Karl, disa Charles, varet edhe nga mediat ku i referohemi më së shumti apo jo. Si do ishte më korrekte për ne shqiptarët? Realti thotë që Karl është forma eksakte për ta quajtur në Shqipëri. Mua më duke ndryshe në fakt, sepse alfabeti shqiptar i ka të gjitha gërmat, ka dhe qënë brënda. Kështu që brendi Charles kishte më tepër kuptim, ashtu si që është në gjithë botën, të thritën brendi Charles, sepse Charles edhe Karls ka një ndryshim shumë të madh. Duke si kur flet për një person tjetër, por në fakt mua unë të preferoja mbreti Charles, pasi shqipja e bukur, gjua bukur shqipe, i ka të gjitha gërmëzimet dhe të gjitha versionet për të folur. Kështu që është ka gjuhë të tjetra në botë, dhe pse jo të themi dhe në Charles. Po, diskutime të tilla ka gjithmonë dhe duket se asnjëherë nuk i gjendet edhe fundja, varet se si ndihet dikush më rahat për të quajtur, por të paktën në Shqipëri kanë qenë gjithmonë të dyja versionet. Eda, unë dua që të flasim pak për ato që kanë qenë detajet që janë komentuar më së shumti në këtë ceremoni në Angli. Çfarë ka rënë më shumë në sy në detajet e organizimit, po flas? Në detajet e organizimit, Betty Charles nuk ka dashur që të ketë shumë shpenzime për shkak se ai është i është kushtuar shumë çështjes së ekologjisë. Dhe çastet ato që janë komentuar më tepër sidomos nga tabloti The Sun dhe BBC-a janë që princeshat nuk janë parë me kurora me kur, por janë parë me ato kurora me lule të thjeshta. Të gjithë anëtarët e mbretërisë, sidomos ka kështu si thash princeshat, kurora nuk kanë qenë pjesë e tyre në ceremoni, por janë zëvendësuar me ato lulet në formë letre. Gjithashtu ka rënë shumë në sy gerdani i mbretëreshës Camille, i cili i është lënë dhurat nga nëna mbretëresh. Ajo ka vendosur, nuk besoi kush ai gerdan që ka qenë kaq i adhuruar për mbretëreshën Elizabeth, të ishte në aty duke u parë te Camilla, por gjithashtu edhe fustatën e saj dizajnuar shumë bukur vetëm për atë ditë, i bardh i ndërthurur me mëndafsh gold. Po. Ka rënë shumë Prince Harry, i cili ishte i radhitur në rrjeshtin e tretë, pasi Prince Harry tashmë është i tetë për kurorëzim. Por edhe për ulja e Prince Harryt nuk ishte ashtu si të për ulja e Prince Williamsit për të ndërruar mbretin. Sepse tashmë ne e dim që Prince Harry është ndërruar nga të gjithë format e titujve të tij dhe kështu nuk parë një për ulja. Tani kam edhe një pyetje, me qënëse jemi tek pjesa e për uljes, a duhet kishtë edhe personat të tjerë që duhet ti për uleshin mbretit përveç djalit të ti, si është procedura? Vetëm djalit. Është vetëm djali që duhet të ulet. Në protokoll është ata që duhet i ulen mbretit në çast që kurorëzohet, janë vetëm pasardhësit e tij, mbretër, djemtë e tij. Kështu që asnjë tjetër nuk duaj. Mua më ka ardhur pak keq për Prince Harry në fakt, sepse ai është dukur vetëm në ceremoninë në hyrje të Westminster Abbey dhe pastaj është dukur ai, siç thonë edhe mediat britanike, ka marr avionin direkt për të kthyer pranë bashkëshortes së tij, por nuk është dukur në asnjë detaj dhe edhe në balkonin mbretëror kur anëtarët e familjes mbretërore dolën për të salutuar të gjithë turmën, Prince Harry mungoi. Po. Një pyetje që lidhet me anën tjetër dhe është më se çfarë nuk është pëlqyer nga kjo ceremoni, sepse patjetër komentet negative shpeshherë janë të shumta dhe janë të pritshme. Si të zhdukur? Mua nuk është se kam lexuar komente negative, i vetmi koment negativ janë shpenzimet e tepërta, 340 milion pound për të shpenzuara për këtë ceremoni, pasi siç e dim Britania po kalon një recesion tepër të vështirë dhe gjendje ekonomike tepër të vështirë, dhe është parë vetëm mënyra e shpenzimeve të kurorëzimit. Por ndonjë detaj tjetër nuk është se jam në dije një.
E kuptoj. Mirë, duhet pyes pak Eraldin, sepse ajo që tha Eda pak më parë, që pritej që t'ishte dorë në këtë pikë mbreti Karl për t'ja lënë pikërisht djalit të tij Fronin, ishte një gjë që do të komentoj dhe ishte edhe e pritshme sikurse e tham. Pse ndodhi kjo gjë? Pse mendon se vendosi që të qëndronte kështu kjo, ky vendim i tij? Po janë diskutime të përhershme në shtypin britanik, edhe kur ishte mbretëresha Elizabeth, e cila qëndroi mbi 70 vite në Fron, një rekord. Gjithmonë është diskutuar që ndoshta ajo mund të tërhiqej edhe më herët, ta abdikonte për t'ia lënë vendit Charlesit më të ri, Karlit më të ri. Por që nuk u bë kjo. Këto bëhen komente me idenë për të modernizuar familjen mbretërore ose për të qenë më hap drejt kohës, sepse sa më i ri të jetë mbreti, ndoshta më i pëlqyer do të jetë ai sëmos nga moshat e reja, që gjithmonë shihet pak më shumë problematika pjesa e familjes mbretërore. Por që çështja që është zgjidhur besoj, më Willem do presi kurorëzimin e vet. Charlesi ka momente, do ketë momente të vështira në gjatë mbretërimit të tij. Menaxhimi i familjes është në radhë të parë, përgjigjja me disa sfida të vendit të tij, sëmos pas Brexit, qëndrimet që do të mbajë ose qëndrimet e tij të mëparshme që kanë të bëjnë me preferencat e tij në lidhje me lindjen e mesme, pra ai është shumë më afër vendeve arabe, nëse themi kështu, dhe ka një qëndrim më preferencial në raport me Izraelin, se që ka politika jashtë britanike, dhe ndoshta mund të komentohen, mund të cilin probleme në të ardhmen, sepse shumë rëndësishme që monarku më mirë të heshtë se sa të flasë, pra monarku nuk duhet të mbaj qëndrime, sepse me shprehjen e qëndrimeve, ai mund të mbaj anë dhe mund të shifet si pjesë negative ky aspekt. Eda, një pyetje të fundit kam për ty, nisëm me krahasimin që i është bërë Kate-it me Camille-ën. Kanë qenë komentet shumëta që duket se Kate-i e ka të hjeshim për të qenë mbretëresh, apo jo? Cilat kanë qenë komentet që kanë bërë më shumë përshtypje? Edhe për mënyrën si ishte veshur dhe detajet që kishte zgjedhur në ceremoni. Nuk mund të krahasohet kurse si Kate Middleton dhe Camille-ën, pasi Camille-a ka një të shkuar totalisht ndryshe nga Kate-i. Kate-i shihet ajo mbretëresha që do të adhurohet nga gjithë populli britanik, është një vajzë fisnike, një vajzë e butë, një vajzë që është parë gjithmonë në krahët e Prince Williams, edhe dashuria e tyre që ka triumfuar gjithmonë, kështu që nuk bëhen krahasime absolutisht me Camille-ën, por në qoftë se do të radhisim atë çfarë popullin britanik dhe i Commonwealth-it besoi që do të shikoj Kate-in mbretëresh sa më shpejt jetë e mundur dhe jo Camille-ën. Camilla u duke edhe në kurorëzim që ishte tepër nervoze, nuk dinte të mbante kurorën, kurora gati e rëshkinti, ishte fliste gati të fokliste dhe me vetën, kështu që nuk e besoj se një njëri si Camilla duke vetë. A ndjen që njerëzit nuk e duan, a mendon se mund të jetë kjo edhe arsye, Eda? Absolutisht po. Dhe ajo e di dhe ajo është shumë koshiente për dashamirësinë e popullit britanik ndaj saj. Megjithse mbretëresha përpara se të vdiste ka lënë një testament, me sa di unë që ajo mos të quaj më mbretëresha konsort, gruaja e mbretit, po të quaj mbretëresh, mbase një ndjenjë faji i mbretëreshën Elizabeth, i cili prishi jetën, mund të thuash djalit të saj, për mos të martuarshin në fillim me Camille, por me sa shikoj dhe unë vetë, sepse unë jam shumë e përfshirë me palatin mbretërore dhe me anëtarët e saj, mua vetë nuk është se kam ndonjë admirim të madh për mbretëreshën Camille. Dhe ta shikosh në mënyrë vizuale, nuk i shkon një kuror, sepse ajo duhet të përmendim që nuk është bërë një kuror dhe nuk është organizuar një kuror, ndërtuar një kuror vetëm për mbretëreshën Camille. Kurora ka qenë Queen Mary-t, mbretëreshës Mary që ajo mbante, por një kuror kaq e denjësishme sa mbretëresha Mary të jetë në kurorën e mbretëreshës Camille është pak me dyshim. Dhe shumë njerëz nuk e mendonin se do të vinte kjo ditë në fakt, por me sa duket kurora tashmë është e Camille-s. Edhe unë falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe gjithë panoramën që na përcolle nga Londra, nga ky eveniment që ka qenë shumë i rëndësishëm patjetër. Unë dua për ta përmbyllur Eralda, mendon se do ndryshoj diçka pas kësaj ceremonie apo gjërat do të vazhdojnë me atë rutinën e tyre, ndoshta edhe për shkak të qëndrimit, siç e the edhe ti që mban në përgjithësi mbreti. Qëllimi i këtyre ceremonive është dhe për të, për të ndihmuar në aspektin që shumë gjëra të ruajmë si që janë, se shumë mirë. Pra, nuk mund të ndryshojmë çdo gjë, duhet të respektojmë traditën, ndaj dhe mediatizimi saj ka shumë,
pra që nga shkëlqimi diamanteve, veshjeve, karrocave, të lyra me arë, e të tjerë, të krijojmë bindjen që tek njerëzit që ta gjëra i kemi të bukura, të ruajmë siç janë, dhe familja mbretërore të shikohet në këtë aspekt. Dhe besoj që nuk do ndryshojnë shumë gjëra. Por mos u zgjat, kjo pak kënaqësi që kanë qytetarët në Kamilës, mund të ketë pasoja si është? Është një histori gati 40 vjeçare, e cila vazhdon të jetë ende kryelajm në mediat britanike, kanë bërë seriale tjera me radhë. Por u mendoj që janë disi të padrejtë me Kamilën, lidhet sigurisht me figurën e Dianës, patjetër. Por në fund fundit Kamila është dashuria e parë e Charlesit, Diana ishte një zgjedhje e familjes. Megjitha, pra Charles i ushtyr nga familja të martohej. Po, përshkrimet që bën edhe Diana në librin e saj janë detaje që besoj e kanë përforcuar pak edhe mërinë që njerëzit kanë ndaj. Po, por njerëzit nuk kanë marrë parasysh edhe versionin e Kamilës, dhe ai ka rëndësi. Në fund fare, mos harojmë që është një dashuri e kurorëzuar me sukses, domethënë janë dashuria e parë që ata vazhdojnë ta ruajnë dhe kjo në mënyrë meriton respekt. Domethënë dhe Kamila nuk e ka pasur të lehtë këtë histori, ashtu si edhe Charles. Pra të dy kanë bërë goxha sakrifica për të qenë këtu ku jam. Realdu, në falenderoj shumë që të kisha në vizionin e pasdites, si ishte shumë rëndësishme në fakt që ta diskutonim, sepse ka qenë edhe eventi shumë pritur në Angli. Falenderoj shumë. Ne do të shkojmë këto momente në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.